O Eva, Ç'ke? Po unë tani u kujtova. Për Shën Valentinin nuk do ta kem burrin këtu. Tani u kujtove, kur më bëre surprizën nuk kujtohesh dot. Ta kam faj unë që të bëra surprizë, ke faj ti. Ha me mos ke merak, se të shikojmë se ç'do bëjmë, ndonjë gjë dhe këtu. Po ça të bëjmë për Shën Valentinin tani që s'e kam burrin unë? Ça do bëjmë? Unë them të bëj fasule. Ça do bëjmë në gatovemi për Shën Valentinin? A, të miki dhe mua një çikë kjo mërzitja që s'e kam burrin. Shiko zemër, me që je ti sivjet këtu, do të të lë dhe djalin tim, dhe unë them të dal me burrin. E, më marrësh të keqen, po. Dale se s'mbarova. Unë do dal me burrin për një darkë romantike. Po. Se ti do rrish me fëmijë. Po shiko, dale për një sekond. Oh, nuk të harron motra ty, a? Ç'është ky donat? Donat, po do ta hash për Shën Valentinin, jo sot. Do me thënë do pres këtu e 2-3 ditë për Shën Valentinin. Ai do bëhet krakërim. Jo, e kam mbështjellë me plazmas, ha. Do mbash këtë, jepi dhe kokrodhes tënd. Edhe gëzuar, o motrë e dashur. Do kalo shumë bukur këtu. Dhe herë tjetër mendo të na bësh surpriza të tilla.